Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë të qartë se nuk do të bashkëpunojnë me Sali Berishën pavarësisht se ky i fundit pas vendimit të apelit mori drejtimin e Partisë Demokratike. Në një deklaratë për mediat, ambasada amerikane në Tiranë ka theksuar se qëndrimi i Washingtonit ndaj personave non grata nuk ka ndryshuar, duke i mbyllur përfundimisht derën e bashkëpunimit Berishës. Më tej në deklaratën e saj, ambasada i dërgon dhe një mesazh deputetëve të opozitës që të mos bashkëpunojnë me persona të shpallur non grata nga SBA-t. Gjithashtu theksohet se lufta kundër korrupsionit mbetet angazhimi kryesor i presidentit Joe Biden. Pozicioni ynë në lidhje me individët e shpallur non grata mbetet i pandryshuar. Ne nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit të sanksioneve të SBA-ve dhe të gjithë duhet të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me individ të shpallur nga SBA-t. Angazhimet tona me aktor politik do të mbështeten fort tek përkushtimi që ndajmë ndaj së ardhmes euroatlantike të Shqipërisë, përfshi sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit, siç ka vërejtur presidenti Biden në mënyrë të përsëritur. Lufta kundër korrupsionit është një çështje e sigurisë kombëtare për SBA-t, shpreh ambasada. Ky reagim i ambasadës amerikane në Tiranë vjen pasi gjykata e apelit i dha fund sagës së përplasjeve mes dy grupeve të PD-s, duke i dhënë përfundimisht vulën Sali Berishës. Me këtë vendim, Berisha kthehet në kryet PD-s, partisë opozitare më të madhe në vend.